Buongiorno. La lezione di oggi si trova nella pagina 54 del vostro libro e si intitola Grazie. Përshëndetje. Mësimin e radhës e gjeni në faqen 54 të librit tuaj dhe titullohet Faleminderit. Pra, duke u nisur nga titulli, kuptojmë se për çfarë do të flasim sot. Do të marrim shprehjet kryesore që përdorim për të falendëruar dhe për t'ju përgjigjur falenderimeve. Para se t'filojmë, do doja të dëgjonit tre dialogjet, të cilat i gjeni në, në këtë fashet libri tuaj, dhe ndërko që dëgjoni, plotsoni me fjalët vëndet bosh që janë në se cilin për tyre. Filoj? Unitat 3, sekonda parte, C1. A. Scusi, signora, sa tra quanto parte l'autobus? Fra dieci minuti, credo. Grazie. Prego. B Giulia, puoi portare una delle due borse? Certo, nessun problema. Grazie. Di niente. C Ecco il cd di Eros Ramazzotti. Grazie tante, Silvia. Figurati. Atër, dialogu i parë. Skuzi, signora, sa tra quanto parte l'autobus? Më falë një zonë. A e dini se pas sa kohësh njëset autobusi? Tra quanto do të sot pas sa. Dhe ka fjallëm pas sa kohësh. O, kujdes me të së shpreje. Pas sa kohësh njëset autobusi? fra dieci minuti credo. Pas 10 minutash besoj. Nga dëgjimi i dialogut besoj se e kuptua që fjalla me të cilën duhet të plotësonit ishte fjalla gracie. Gracie, që do të thot faleminderit. Prego është përgjigja që zonja i dha djalit, që do të thot të lutem. Pra, nëse dikush na falenderon dhe thot grazie, njëra prej përgj përgjigjeve që ne mund t'i japim mund të jetë prego, të lutem. Dialogu i dytë. Giulia, puoi portare una delle due borse? Giulia, a mund të mbash njërin prej dy çantave? Certo, nessun problema. Sigurisht, pa problem. Grazie. Faleminderit. Në dëgjimin që i bë dialogut, besoj se e kuptuat që fjalla me të cilën duhet të plotësonit vëndin bosh, ishte di njente. Që do të sot, asgjë. Pra, nëse dikush në falenderon, njëra pri përgjigjeve do të ishte di njente. Asgjë. Dialogu i tretë. Eko il qidi di Eros Ramazzotti. Ja, disku i Eros ramazotit Grazie tante Silvia Shumë faleminderit Silvia Pra në krahasim i dialogun e par këtu është thua fjala tante që do thot shumë shumë shum faleminderit Silvia Përgjigja që vajza i dha ishte figurati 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 Për shtatja më i mirë që mund t'i bëjmë në gjunë shqipe kësaj, fjale do ishte qështë ajo fjalë. Pra në shqip, këtë fjalë mund t'a përkëthini me një shprehje. qështë ajo fjalë. Nëse vutëre, kemi tre dialogje të ndryshëm përsa i përket uh, lojt të gjuhës që është përdorur. Në dialogun e parë, kemi të bëjmë me të folurën formale. Ndërko, të këtë të tjërët është folura e folura informale, pra ajo e folura familjare. Këtë e bëmëre edhe të përdorimi i shprejeve që përdoren. Për shembul, njëra për tyre që ishte fjalla figurati, nuk mund të përdoret në atë që quet gjuha uh, formale. Pra, fjallën figurati mund të apërdorim me miq, me tapër, me shok, pra në gjuhën informale, por nuk mund të jetë pjesë e gjuhës formale. Që do të thotë? Në një dialog me njerëz të cilët ne duhet të ruajmë etikën, duhet të jemi të kujdesshëm në përzgjedhjen e shprehjeve që përdorim për të falendëruar dhe për t'u përgjigjur falënderimeve. Tek faqja tjetër, tek faqja 55 e librit tuaj, kemi disa dialogje të shkurtër. Duhet që ti plotësoni këto dialogjet me njërin nga shprehjet që përdoren për të falendëruar apo për t'ju përgjigjur falenderimeve. Por, para se të bëjmë të gjë, unë do të doja të menim disa nga shprejet kryesore që përdoren për të falenderuar dhe për t'ju përgjigjur falenderimeve. Kështu, fillojmë nëse do të ndëtonim një tabel ku në kolonën e par do të vendosnim shprejet që përdoren për të falenderuar. Pra, ringraciare, të kolonën e dytë do të përdonim shprejet të cilat përdorin për të përgjigjur falenderimeve. Rispondere Rispondere Al ringraziamento Atere, të ideologjit që pan pak mësi për Shpreja kryesore që përdorë për të falenderuar ishte pikërisht ajo që është dhe me thjeshta gratësje. Gracie do të thotë faleminderit dhe përdoret dhe në gjuhën formale dhe në të informale. Mi po fjallën gracie, mund të gjenim të shoqëruar edhe nga fjalla tante, si kurse ishte dhe mësipër. Gracie tante, që do të thotë shumë faleminderit. Një tjetër shpreje që përdoret për të falenderuar është edhe gracie mille. Mille nëse kujtoni është numri një mi. E përshtatur me gjuhën shqipe, kjo do të ishte një mijë herë faleminderit, pra shumë faleminderit. Kjo është përshtatja më e mirë që bëhet me gjuhën shqipe. Dhe përveç këtyre shprehjeve, në fjalën uh, gracje mund ta kthejmë dhe në folje, duke thënë të falenderoj apo ju falenderoj. Pra, mund të thoshim ti ringrazio, ti ringracio, që do të sot të falenderoj, por nëse këtë trajten e shkurtër që është ti, e zvëndësojmë nga trajta e shkurtër la, atër kemi të bëjmë me format e mirësjeljes. Apo thonë mështë jeshtë në Shqipë, nëse unë them ti ringracio, do të ishte të falenderoj. Por nëse përdor la ringracio, do të ishte ju falenderoj. Kjo është dalimi mes të parës dhe të dytës. Këto janë fjalët që ne i përdorim për të falendëruar, ndërkohë në për të përgjigjur një falënderimi, do të përdorim shprehje të tilla, sikur se ishte dhe ajo që gjetëm tek dialogjet e mësipërme, prego. Prego do të thotë të lutem. Është një fjalë që përdoret dhe në gjuhën formale dhe në atë informale. Përveç kësaj, një tjetër shprehje që përdoret në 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 të dyja kontekstet është edhe Non c'è di che. Non c'è di che. Që do të thot, nuk ka përse. Pra nëse dikush në falenderon, ne mund të themi dhe non c'è di Nuk ka përse. Ndërko, prap nga dialogjet që sa po hasëm dhe fjallën figurati. Figurati. Figurati do të thot, apo do ta përshtasim me gjuhën shqipe duke thënë ç'është ajo fjalë, ë, figura ti. Këtë fjalë mund ta kthejmë edhe në një shprehje formale, që do të thotë e përdorim dhe në gjuhën formale me kusht që trajta e shkurtër që shoqëron këtë fjalë në fund të transformojë në si, si figuri. Në qovë se e përdorim në formën si figuri, atër në lejo që t'a përdorim dhe në gjohën formale. Dhe përveç këtyre, një tjetër shprehje që ne mund të përdorim për t'ju përgjigjur falënderimeve është edhe shprehja dinjente. Asgjë. Pra këto janë shprehjet kryesore, të cilat unë do të doja që ju ti përdorni për të plotësuar dialogjet e mësipërme. Jeni të lirë të bëni plotësimin që doni, me shpreje që doni, me kusht që të ndani ato që ishin shpreje formale nga ato informale. Fillojmë me dialogun e parë. Scusi signore, sa dove la posta? Më falni zotëri. A e di se ku është posta? Pra, që në momentin që neve shikojmë fjalën signore, automatikisht kemi të bëjmë me gjuhë formale, që do të thotë duhet të përdorim vetëm shprehje të cilat na e lejon ky standard. Dhe përgjigjja që zotëria jep të interesuarit është Si, pju avanti, di fronte alle stazione del metro. Po, më përpara, përbal stacionit të metros. Tani, në një situatë të tilë, ne mund të mjaftoheshim thjesht me fjallën grazie, që do të sot faleminderit. Grazie, pra një, një person me të cilin duhet të ruajmë etikën në komunikim, thjesht mund të afalenderojmë në përmjet fjalës gratësie, që do të thot, do të thot faleminderit. Dhe përgjigja që do të na je, jepej nga personi të cilën, të cilin ne falenderuam, mund të ishte prego, të lutem, prego, të lutem. Dialogu tjetër. Skuza, a ke ora pronoj negoci o gjë? Më falni, në qfar ore hapen dyqanet sot? Kujdes, në të rast, një do nuk mundet të plotësoj me një shprehje që falenderon, por duhet i përgjigjemi pyetjes që na bëhet. Dhe nëse mbani mund nga mësimi i kaluar për të treguar një orar, cila ishte parafjala që duhet të përdornim? Për shembull, mund të thoshim ale nove. në orën 9. Mbani mend, parafjala ale vendoset para orës për të treguar një orar të caktuar, ale nove dhe në momentin që na jepet një përgjigje, ne mund të falenderojmë. Duke thënë, njërën nga shprejtë që sa po morëm, për shembul, mund të ishte gracje tante, shumë faleminderit, mund të ishte gracje mila, mund të ishte larin gracjo, pra nuk ka rëndësi, sepse në të rast të gjitha shprejtë përdore dhe në gjumë familjare dhe në të formale. Dhe përgjigja që është dënë, është nuk që dike, nuk ka përse. Te dialogu i fundit duhet të jemi ne që duhet të ndërtojmë pyetjen. Ndërkohë që përgjigja është sonu lenove. Ora është në nëndë. Kur në vi një përgjigje që të regon orën, duke thënë sonu lenove, pyetja është standart, është vetëm një, pyetje. Vetëm një pyetje mund të bëjt në një rast të tjilë. Sa është ora? Dhe thënë italisht, ke ore sono. Sa është ora? Sono le nove. Ora është të Grazie. Falem Po të shikoni, në këtë dialog nuk kemi ndo një element që të na diktoj nëse kemi të bëjmë të folur në formale apo informale. Kështu që jemi të lirë të përdorim përgjigjen që duam. Për shembu, unë mund të përdorja shprejen figurati. Hmm, që është ajo fjalë apo mund të thoja prego, mund të thoja dinjente, ë, njërin nga shprehjet që sapo morëm. Ky ishte dhe mësimi që ka të bëj me shprehjet të cilat ne i përdorim për të treguar për të falendëruar më falni apo për t'ju përgjigjur falënderimeve. Ndërkohë kalojmë në diçka tjetër. ë pika D e mësimit të radhës është një bëjt fjal për një intervist të katër të rinjve, dy djemve dhe dy vajzave. Se cilin nga këta uh, je për të veta në lidhje me, uh, me kohon që kalon në internet. Unë do të doja që ju ta të adëgjonit intervistën dhe ndërkohë të plotësonit vëndet bosh për se cilin nga personajet në mënyrën se si ata përgjigjen. Filoj? Unita 3 Sekunda parte Di 1 Quanto tempo passi in internet? Dalle 3 alle 4 ore al giorno. Gran parte della mia giornata. Dalle 3 alle 4 ore al giorno. Poco. Di solito per quale motivo lo usi? Per navigare, per chattare o per scrivere? Ma più che altro non uso internet, uso il computer perché faccio grafiche al computer. Lo utilizzo per ascoltare musica, guardare immagini, navigare in internet, specialmente per chattare con gli amici. Um, ricerche e soprattutto per stare in chat. Quali siti visiti più spesso? Facebook, Netlog, e comunque tutte chat internazionali. Mm, Facebook. Visito spesso YouTube, Facebook, Messenger. Eh, beh, per le ricerche Wikipedia, chat. Eh, uso Messenger, Facebook eh, o Netlog. Hai un blog, uno spazio Facebook o una tua pagina web? Sì, ho sia un blog in Messenger che uno spazio Facebook. Ho una, una mia pagina web. Sì, ho uno spazio Facebook. Ho un mio space eh, su eh, Messenger. Secondo te? Internet può essere pericoloso? Dipende. Se usato in modo scorretto, sì. Sì, soprattutto per bambini e ragazzi. A te un gaioccio di giù ad. Filò e ne parci i bohent fumive? Quante ore, quanto tempo passi in Internet? Sa co n in internet? La prima ragazza risponde tre o quattro ore al giorno. 3 apo 4 orë në ditë. Gran parte della giornata, në pjesën më të madhe të ditës, përgjigjet djali i dytë. Vajza e tretë? 3 o 4 ore al giorno. 3 në 4 orë në ditë. Dhe personazhi i fundit përgjigjet duke thënë "poko". Pra, këtu duhet të kishit plotësuar me fjalën "poko", që do të thotë pak. Poko. La seconda domanda. Për quali motivo uzi internet? Për cilën arsye e përdor internetin? La prima ragazza risponde: Per navigare, chattare, scrivere, për të lundruar, për të chatuar, për të shkruar. Il secondo ragazzo: Uso il computer per fare grafiche. Përdor kompjuterin për grafik. Për të bërë vizatime grafike. La seconda, la terza ragazza per ascoltare musica, guardare immagini, navigare e chatare. Për të dëgjuar muzikë, për të parë pamje, pra imazhe, për të lundruar dhe për të chatuar. Ndërkohë, personazhi i fundit përgjigjet. Ricerche e soprattutto per stare in chat. Pra e keni plotsuar me ricerche, që do të thotë kërkime ricerche ti hanno cortime e soprattutto per stare in chat per stare in chat dhe sidomos do për të qëndruar në chat vazhdojmë pak me pyetjen e tretë. quali siti viziti più spesso pra cilat faqe viziton më shpesh la prima ragazza risponde facebook, netlock e tutte le chat internacionali pra Facebook, Netlog dhe të gjitha qatet ndërkombëtare. Djali 2 përgjigjet Facebook, që është Facebooku. Ndërko, personashe i tret përgjigjet YouTube, Facebook e Messenger. Pra, duhet të plocionit me YouTube, YouTube, Facebook e Messenger. Ndërkohë, personajë i 4 përgjigjet Wikipedia, Messenger, Facebook e Netlog. La quarta domanda. Hai un blog, uno spazio Facebook o una tua pagina web? A ke një blog, një hapsir në Facebook, apo një faqe webi? La prima ragazza risponde. Un blog in Messenger e uno spazio Facebook. il mio blog, il messenger, il mio Facebook il secondo personaggio, il secondo ragazzo risponde o oh, una pagina web o oh, una pagina web pra can mi face webby. web web l'altro ragazzo risponde uno spazio Facebook e alla fine uno, spa, uno sp uh, space su Messenger. Queste sono le risposte per la quarta domanda. La quinta domanda. Internet può essere pericoloso? Ammonet Internet jetzt Pericoloso dot dot La prima ragazza risponde: Dipende. Il secondo ragazzo risponde, risponde se è usato in modo scorretto, sì. Si, nëse përdoret në mënyrë të në, jo të drejtë, po, pra mund të jetë rrezikshëm. La terza ragazza risponde: Si, soprattutto per bambini e ragazzi. Cioè, per bambini, për fëmijë, për bambini e ragaci, për fëmi dhe të rinj. Kjo do të ishte përgjigja që jep për personazhi i tretë. Dhe me këtë përgjigje mbyllet dhe ky ushtrim. Ndërkohë, do të doja të kalonim tek rubrika Parliamo e Scriviamo. Të flasim dhe të shkruajmë. La prima domanda. Voi pasate più tempo al cellulare o al computer? Per cosa li usate? Pra ju, a kaloni më shumë ko në celular, apo në kompjuter? Përse i përdorni? Si do t'i përgjigjeshit juve një pyetje të tilë? Për shembu, një përgjigje mund t'ishte, unë kaloj më shumë ko në kompjuter. Unë kaloj më shumë ko në kompjuter. Pra, kërë e fjallë është unë, i jo, paso, Do të sot kaloj. Pju tempo më shumë ko, ai kompjuter. Unë kaloj më shumë ko në kompjuter. Per koza li uzate, përse i përdorni? Një përgjigje mund të ishte, unë përdor kompjuterin për... Për të lundruar ndoshta, në do internet. Io Uso Il Computer Per Navigare Për të lundruar në internet në? Navigare in internet Po të doni mund të avezoni fjallin Dukë e thënë në internet In internet Kjo do të ishte pyetje, më fani përgjigja për pyetjen e parë. Për të dytën, se këndovoj, A che ta un bambino può o deve avere il suo primo cellulare e perché? Si pasjush, në cilën mosh një fëmi mundet apo duhet ta ketë celularin i ti të parë dhe përse? Mund të jep një opinionin tuaj, si pas gjukimi tuaj, por e rëndësishme është që fjalin të ndëtoni në mënyrë korekte, duke unisur nga krye fjala. Pra, un mendoj, ë? Unë mendoj që një fëmijë të ketë celularin e tij të parë, për shembull në moshën 15 vjeçare. Atëherë si do të ishte kjo fjalim? Io penso uno mendoj që një fëmijë ke un bambino un mendoj që një fëmijë duhet ta ketë celularin e tij të parë, pra e gjitha kjo këtu duhet na shërbesi përgjigje. Deve avere il suo primo cellulare, deve avere il suo primo cellulare, il suo primo cellulare, a 15 anni në moshën 15 vjeqare, a 15 ani, në moshën 15 vjeqare. Quali sono i pericoli di internet per gli adolescenti? Cilat janë rreziqet e internetit për një adoleshent? Si mendoni? Kush mund të jetë një rrezik interneti për një adoleshent? Për shembull, mund të njo ose mund të hyj në kontakt me njerëz të rrezikshëm. Pra, një adoleshent do ta fillojmë thash nga kryefjala, një adoleshent un adolescente un adolescente può conoscere persone pericolose Pra një adolescent mund të njohë njerëz të rrezikshëm. Un adolescente può conoscere persone pericolose. Questo può essere uno dei rischi di Internet, dei pericoli di Internet. Come compito di casa io vorrei che ognuno di voi scriva un post per spiegare ragazzi, uh, che i ragazzi di oggi hanno bisogno di comunicare e di essere sempre in contatto tra di loro. Cioè dovete fare una composizione scritta con questo argomento. Secondo gli adulti, i ragazzi di oggi passano troppo tempo in internet. Pra, si pas të rinve, të rinte sotu në kalën shumë konë në internet. Scrivi un po sul tuo blog per spiegare che i ragazzi di oggi hanno bisogno di comunicare e di essere sempre in contatto tra loro. Pra, ju do të mërë një rolin e një personi që duhet të shpjegoj që të rinjtë sotëm ka nevoj që të jenë në kontakt me njëri tjetrin. Pra, do bëni në një farë mënyre avokatin e atyre që janë përdorues të internetit. Këtë duhet ta punoni me shkrim me një limit fjalësh nga 60 deri në 70 fjalë, sepse në nivelin tuaj ky është numri i fjalëve që duhet të përmbajë një krijim me shkrim, një punë me shkrim. Ndërkohë bashk vazhdojmë në një ë në një quiz, ë në një lojë në formë quizi që titullohet Quant ose High Tech. Sa je ti Tech? Pra sa i lidhur je ti me teknologjin sa e ndjen ti veten High Tech? Bëhet fjalë për 5 pyetje, ku secila nga këto pyetje ka 3 alternativa. Ju duhet që të përcjellni njërin prej këtyre alternativave, duke aty ku ju e ndjeni veten më së shumti. Dhe për secilën alternativë duhet ta konvertoni në pikë alternativën që do të zgjidhni Verde, giochini, non mi quadrati vertichini non faccia. Allora, si tratta di un quiz che vi uh, indicherà quando voi siete high-tech. Si tratta di cinque domande. Ogni domanda ha tre alternative. E per ogni alternativa voi avete il punteggio sul quadrato giallo. Il vostro compito è quello di scegliere l'alternativa che vi rappresenta. Per esempio. La prima domanda. Quanto spesso usi il computer? Sa shpesh e përdor kompjuterin. La prima alternativa. Una volta alla settimana? Një her në javë? Due o tre volte alla settimana? Dy apo tre her në javë? Ogni giorno. Gjodit. Per esempio, se voi usate il computer ogni giorno, në ditë, pra nëse ju e, e, e përdojnë një kompjuter në gjithë ditë, atër duhet të zgjithë një alternativën C, që në pyetjen e parë, përmban 2 pik, 2 pik. Por, li, janë të lira, uh, se cili duhet të, të bëjt zgjithjen që dëshiron. La sekunda domanda, a ju një ndiricu e a keni një adres emaili? maili Certo, sigurisht. No, non ancora. Jo ende jo. No, non mi serve. Jo nuk më duhet. Nëse ju e keni një adres e-maili, do të thot që zhjithni alternativën e parë. Allora, si trata, ankora di due punti. Pasiamo nella terza domanda. Dove cerchi informazioni per una ricerca? Ku i kërkon ti informacionet, kur duhet të bësh një kërkim, kur ke një kërkim për të bërë su un enciclopedia, su internet oppure in biblioteca. Në një enciklopedi, në internet, apo në bibliotek. Per esempio, la maggior parte di noi, oggi, trova l'informazione su internet. No? Piesa me madhe prej nesh, në ditët e sotme, i gjen informazioni në internet. Pra, un, po zjet alternativën B. Dhe në pyetje e tretë, alternativa B përmban dy pik. La quarta domanda. Quando speso cambi cellulare? Sa shpesh e ndron cellularin. Non ho ancora un cellulare. ende nuk e kam një cellular. E perché devo cambiare? Eh? No? Për se duhet të ndryshoj, pra kur nuk e shikon i tarësu ndryshimin e cellularit. Una volta al anu, një herë në vit. Nëse unë do të zidja alternativën B, edhe në këtë rast do të mirja një pikë pra kur nuk e shikon e të arsyshme dërimin e celularit. Quanti mesajji mandi al giorno? Sa mesajje dërgon në dit? 3, 5 e 10, midis 5 edhe 10, pju di 10, 10, më shumë se sa 10, 1 o 2. 1 ose 2. Allora, io penso che la maggior parte di noi Manda più di 10. se Ancora in questo caso io scelgo l'alternativa B. Alla fine contiamo i punti. In generale ne abbiamo 2 più 2, 4 più 2, 6 più 1, 7 più 2, 9. Cioè io ne ho avuto 9 punti. Allora, se qualcuno di voi ha preso da 0 a 3 punti, pra nëse dikush nga ju ka marrë nga 0 deri në 3 pikë. Kë koza vjen detto su questa su questo gruppo. Pra çfarë thuhet për këtë grup? Il mondo dell'alta tecnologia non fa per te. Bota e teknologjisë së lartë nuk është për ty. La shastare, ha? Eh? Ishni dor. Da 4 a 7 punti, ata që kanë marrë nga 4 deri në 7 pikë. Për te, la tecnologia è utile, ma sicuramente non è la tua passione. Per ty, tecnologia është edobishme, por sigurisht që nuk është pasioni ytë. Dhe në fund, ata që kanë marë më shumë se sa 7 pikë pranga 8 dhe i në 10 pikë. Se super teknologjiko, dhe vje se resempre il primo ad avere i nuovi gadget. Pra ti e një super teknologjikë duhet që gjithmonë të jesh ti i pari që të marrësh pajisjet e reja. Pra risit e reja që dalin në teknologji. Kjo ishte dhe loja apo kuici që kishte të bënte me teknologjin. Ndërkohë, për ta përmbyllur këtë temë, do shikojmë pak një pjesë leximi që ka të bëjë me statistikat që të rinjt italian kanë me teknologjinë. Vediamo adesso il rapporto dei ragazzi italiani con la tecnologia. Leggete il testo e rispondete alle domande. Secondo le statistiche, il 96% dei ragazzi italiani tra gli 11 e i 16 anni usa il telefonino. Pra si pas statistikave, 96% e të rinjve italian, nga mosha një mbëdhjet dhe i në qasht mbëdhjet vjeq, përdor telefonin. Obviamente non solo për telefonare, dhe pa dyshim që jo vetëm për të telefonuar. Manda mesajji, il 97%, gjoka, oltre il 50%, ascolta la musika, il 49%, fa e scambia foto e filmati il 48%, naviga in internet il 32% e così via. Pra, 97% e tyre dërgojnë mesaje, luajnë 50%, dëgjojnë muzikë 29%, bën dhe shkëmben foto dhe filmime 28%, lundrojnë në internet 32% e kështu më radhë. Inoltre, in una famiglia sono gli adolescenti a cambiare cellulare più spesso. Për më tepër, në një familje, janë adoleshentët që ndërrojnë më shpesh celularin. In media ogni 9 mesi. Mesatarisht çdo 9 muaj. Për loro, il telefonino è un oggetto da rinnovare come per esempio le scarpe o i vestiti? Për ata telefoni është një objekt që duhet të rinovohet, si për shembul këpucët dhe veshjet. Kjo është pjesa e ledzimit për të cilën duhet të i përgjigjemi dy pyetjeve të më poshtme. Kuale luzo pju frekuente kja anu del telefoninu i ragaci italiani? E kuelo meno frekuente? Pra cili është përdorimi mëj shpesh që i bojnë telefonit të rinjt italian? po a i më pak i shpesht? Nga statistikat që kemi si për shohim që Pjesa më e madhe e të rinjve italian e përdor telefonin për të dërguar mesajë. Pra, manda mesajë 97%. Pra cila do t'ishte përgjigje që ne do t'ja jepnim kësaj për e tjet. Luzo pre pju frekuente ke fano i ragacit del telefonino È quello di mandare i messaggi oppure i ragazzi italiani usano più spesso il telefonino per mandare i messaggi e poi i ragazzi italiani usano più spesso il cellulare per mandare i messaggi e quello meno frequente poi in pak i prodosion prassi la usta pak telefoni prapë shojnë që nga statistikat janë 32% ata që e përdorin për të lundruar në internet. L'uso meno frequente è quello di navigare in internet. Quanto spesso cambiano cellulare e perché? Sa shpesh e ndoroin cellularin dhe përse? Nga pjesa që le pam që të rinjt italian, e mesatarisht e ndoroin cellularin në qëto nëmt muaj pra se si do të ishte përgjigja. Të rinjt italian e ndrojnë celularin gjdo në muaj. Si themi të rinjt italian? I ragazzi italiani. Kambjano cellulare. Të rinjt italian ndrojnë celularin o një nove mezi gjdo në muaj. Pra kjo është përgjigja që do t'i e pikësa këpje. I, I ragazzi italiani kambjano i il cellulare ogni nove mesi. Këtu e mbyllim edhe pjesën që ka të bëjë me raportin që kanë të rinjtë italian me teknologjin. Dhe unë do të doja tani të kalonim në autovalutacione, në veç vlerësim. Bëhet për 4 ushtrime që kanë të bëjnë me njohuri që janë marrë te kapitulli i 3. Pra duhet të bëni një veç vlerësim duke parë nivelin të uaj në këtë kapitull. Dy ushtrimet e para në kërkojnë të lidhim dy kolonat në bas të kuptimit që kanë fjalët dhe shprejet aty. Il primo ezeqicio, sa të e le dy kolone, a e dini lidhni dy kolonat. Dire lorario, të suash orarin, esprimere in certeza o dubjo, të shprejhësh pasiguri dhe dyshim, rispondere ad un ringraziamento. Ti përgjigjesh një falenderimi. Lokalizare un oggetto. Të lokalizosh një objekt. Ringraziare. Të falenderosh. Il telefonino sopra il tavolo. Telefoni është si për tavolinës. Prego, non c'è di che. Të lutem. Nuk ka përse. Probabilmente e come dici tu me shumë mundësi është si që thua ti. të ati. E aperto solo dalle 9 alle 12. është hapur nga ora 9 deri në orën 12. Grazie se proprio speciale. Falemin derit, jeme të vërtit i veçant. Atërë, kur themi dire l'orario të thuash orarin, beso se kuptua që në fjallia e parë do të lidhet me pikën dë. È aperto solo dalle 9 alle 12. Esprimere incertezza o dubbio. Tospreos pasiguri de ducim. Probabilmente è come dici tu. Rispondere ad un ringraziamento. Prego, non c'è di che. Localizzare un oggetto. Il telefonino è sopra il tavolo ringraziare Grazie, sei proprio speciale. Il secondo esercizio è la stessa cosa, abbinare le frasi. Dove il mio libro? Ku dodet librim? Ku ost librim? Quando sei in chat? Kur do no chat? Domenica andiamo allo stadio. T'dielen, stadium. Com'è la casa di Stella? Si a shtëpia e Stelas. C'è qualcosa di fresco da bere? A ka diçka të freskët për të pirë? Bella, grande e luminosa. E bukur, e madhe dhe me me drit, me shumë drit. Certo viene anche Lucio? Sigurisht. A vjen edhe Lucio? Stasera di sicuro dalle 20 alle 22 sot me siguri nga ora 20 dhe në ora 22. Si, që sonë dhe le bibite e lakua in frigo. Po, ka disa pije dhe uj në frigorifer. Ndo është ta fjallere për ju, është fjalla bibite, sepse nuk e kemi marrë dhe i tani, bibite janë pjetë pa alkohol, janë pjetë freskuese. Esul komodino, akanto al tuoletto, është në bikomedinë, për kra, për bri shtratit tëndë. Atërë, në momentin që ne bëjmë pyetjen, dove il mio libro, me cilën nga përgjigjet me ndoni se do lidhe, e sul komodino, a kanto al tualeto. Kuando se in qatë, stasera, disikuro da le 20 a le 22, domenika, andiamo allo stadio? Certo, Viene anche Lucio? Come la casa di Stella? Bella, grande e luminosa. C'è qualcosa di fresco da bere? Sì, ci sono delle bibite e l'acqua in frigo. Il terzo esercizio. Mettete in ordine le tessere del dominio da 1 alle 9. Pravendosni, noregu, tesserat, figurat, e vanessa, sganisci, devi A Atëherë, sikur se mund ta shikoni, pamjet që janë tek ju ushtrim nuk përkojnë me fjalët që duhet të jenë. Të mundohemi të vendosim emrat sipas figurave që janë. Tek figura e parë shohim shkallët, ndërkohë që është shkruar kamera daleto. Allora, qui bisogna mettere la parole, la parola, scusate, scale, shkallët, scale. Tek pamja e dytë që na për, në vendosur fjala finestra. Finestra do të thotë dritaren, Ndërkohë aty shohim një kuzhinë. Pra, fjala që duhet këtu duhet të ishte kuçina. Kuçina. Tek pamja e tretë, ku fjala e përdorur është divano, divani, në fakt ajo që shohim është një dhomë ndenje. Pra, një soggiorno soggiorno. Imagi 4 na jep një pallat, një kondominio. Kondominio në vend të kuzhinës. Pamja e pestë na ofron një balkon dhe jo një studio. Pra, fjala e vendosur duhet ishte balkone. Tek pamja e 6 duhet të kishin fjalën divano një divan. Pamja e shtatë ka të bëjë me një dhomë gjumi. E mba një mundë si kemi thonë dhomës u gjumit? Kamera da leto. Ha? Kamera da leto. Një dhomë gjumi. Tek pamja të shohim një dritare. Një una finestra. E ala fine, abbiamo uno studio e non le scale. Uno studio. Ni studio. L'esercizio numero 4. Qual è la parola di troppo? Cila është fjala e tepërt. Çfarë do të thot fjala e tepërt? Do të thot që nga grupimi i fjalëve që gjenden në secilin prej pikave, në secilën prej pikave, njëra prej tyre nuk ka lidhje me të tjerat. Pse, shumë të parëm, vado, unë shkoj, është folja, shkoj, eshe, del, vengo, vi, foljo, dëshiroj, faqo, bëj. Nëse vutëre, fjalla e te, për që duhet ishte këtu, është fjalla eshe, del, pse është e vetë një fjalë apo e vetë një folje e vendosur në vetën e tret njëjës, ndërko që gjithë të tjera janë në vetën e par njëjës, bëjt fjalë për një grupim foljesh të qreguta, të gjitha ato janë folje të qreguta, por me përja të foljes eshe, gjithë të tjera të janë vendosur në vetën e par njëjës. Vado, vengo, voljo, faqo. Aj, kol, sulle, dalji, dhe tra. Bëhet fjalë për një grupim para fjallesh, Dhe nëse mbani mend para fjalët prepozicioni i ndani në të thjeshta dhe në të përbëra në, apo të njerëzuara. Dhe në grupimin që na është dhënë te ky ushtrim, e vetmja para e thjesht është para tra. Dhe gjithë të tjerat janë para të njerëzuara, që do të thotë janë shkrirë para e thjeshta me nyjat shqose. Grupimi i tretë i fjalëve: accanto, dentro, sopra, per, dietro. Accanto do të thotë pran, dentro brenda, sopra sipër, per do të thotë për dhe dietro pas. Me përjashtim të parafjalës per, që është një parafjalë e thjeshtë, që e si të rata dhuna prepozicioni semplice, Tutte le altre parole servono a localizzare un oggetto nello spazio. Pra e tira, të të Il quarto gruppo di parole. Primo, quattro, settimo, nonno, ventesimo. I pari, cater, i stati, i nanti e i nizeti cioè in questo caso la parola di troppo è la parola 4 perché si tratta di un numero cardinale mentre gli altri sono numeri ordinali bra fiala e hua in uctoraso dotiste fiala cater sepse gisto tirote restor bicicletta treno metro autobus aereo Fjalët në këtë rast janë biçiklet, tren, metro, autobus dhe avion. In questo caso la, la, parola di troppo è la parola bicicletta, perché si tratta di un mezzo di trasporto ecologico. Pra bëhet fjalë, fjala e huaj do të ishte bicicletta, sepse bëhet fjalë për një mjet ekologjik, mjet transporti ekologjik. Gjithsesi, Përgjigjet tuaja mund t'i kontrolloni dhe mund t'i uh, krahasoni me përgjigjet e dhëra të faqes 165. Me këto ushtrim mbyllim dhe mësimin për sot. Dëgohemi në mësimin e ardhshëm. Mirupafshim.